Në raftet e gjykatës së shkallës së parë në Elbasan, numri i dosjeve vijon të shtohet. Nga 16 gjyqtarë që duhet ishin, në këtë institucion drejtësie ushtrojnë detyrën vetëm 7 gjyqtarë. Vakancat janë krijuar për shkak të reformës në drejtësi, ndërsa shumë gjyqe janë shtyrë pasi togat e zeza nuk po e përballojnë dot fluksin e punës. Prioritet po u jepet vetëm çështjeve penale dhe jo atyre civile. Ali Boja, banori i Elbasanit, prej 4 vitesh po endet dyerve të gjykatës. Shkak është bërë gjyqi i divorcit të vajzës së tij, i cili ende nuk po zhvillohet. Ai thot se deri më tani ka zhvilluar vetëm një seancë pasi gjyqtarja dha dorëheqje. Unë duhet ta çmaroj gjyqin. Tashi unë nuk e mbaroj dot gjyqin se unë ajo dha dorëheqjen, edhe për arsye të veta. A kupton? Ka qenë kjo kurse tjera, për principe tjera kanë qenë, edhe kjo është ka qenë problem kjo e gjyqtarëve. Gjatë muajit korrik, nga kjo gjykatë u pezulluan nga detyra 2 gjyqtarë, ndërsa u shtuan 3 të tjerë të cilët kanë marrë në shqyrtim dosjet e akumuluara ndër vite. Por, për kreun e dhomës së avokatisë së këtij qyteti, kjo nuk është zgjidhje, pasi gjyqtarëve të rinj u duhet kohë që të njihen me çështjet e prapambetura. Ngërçimi i madh është se dosjet pasi dorëzohen nga gjyqtarët, duhet të shërtohen dhe të shpërndahen gjyqtarëve përkatës. Kjo ka sjellë një anomali, një zgjatje të afateve, te atyre afate që ishin përcaktuar dhe datat, për shembull datat disa çështje që janë çështje civile apo familjare nuk janë shortuar akoma, se pritet që gjyqtari që është pezulluar nga detyra të rifillojë përsëri detyrën e caktuar. Ndërkohë në gjykatën e Korçës, problem madhor mbetet zbardhja e vendimeve të arsyetuara. Aurel Bacelli, avokati i dhomës së avokatisë së Korçës, tregon se para pak muajsh ai vet pati një çështje civile në gjykatë për t'u shqyrtuar. Por, edhe pse gjyqi ka përfunduar, ai prej 6 muajsh është në pritje të vendimit të zbardhur. Me procedurë, një zbardhje e vendimit është 45 ditë. Nga dita e shpalljes së vendimit dhe deri në zbardhjen e vendimit. 45 ditë ka procedura. Ju sa kohë ju ka kaluar? Aktualisht ka kaluar 6 muaj nga koha e shpalljes së vendimit. Nuk është normale, por problemi nuk qëndron, thash edhe një herë tek, nuk mund t'i vëm faj gjyqtarëve. Mosbardhja e vendimeve u bën të pamundur ankimimin në apel të palës paditëse apo asaj mbrojtëse. Kjo problematik haset edhe në gjykata të tjera të vendit.